Tani, dakord, sidoqoftë që të jetë, ky është rezultati i zgjedhjeve. Dhe mado mendja që do të gjenden mekanizmat për ta bërë një majorancë. Se sa e suksesshme do të jetë ajo, kjo mbetet për tu parë. Në këtë pikë, kur të gjithë ngrem pikë pyetje për qeverisjen e vendit, cili është afati për të mbajtur zgjedhje të tjera të parakoshme, jo më herët se një vit, si funksionon në Francë, zonja Abazi? Po, është jo më përpara se një vit. Do me thënë, Macron nuk ka të drejt që ta shpërndaj parlamenti përpara një viti. Do me thënë, në këtë vit pritet që të bashkjetohet në këtë konglomerat përfaqësuesish, vlerash, individësh, që nuk do tjetë as pak e let, por Macroni duke qenë një president që kushtetuta i ka dhënë shumë avantaje, i ka të gjithë gurët në dorë. Sa është një variant diskutohet që tjetë ai që të vazhdoj prapë të baj atalin dhe ai ka deklaruar mbasi të sqarohet koalicioni, deputetët po, të shkojnë atje dhe pas e të shikojmë se çfarë bëhet dhe atali do vazhdoj për mendimin tim deri në fund të lojrave olimpike sepse do t'ishte jashtë do logike. Sigurisht në rast se partia e Mélenchon do ta lejonte sepse ata janë një parti shumë aktiviste me aktivist në teren dhe me nga njëherë dhe me përdorim të dhunës, kështu që pavarësisht se çfarë mendon Macroni duhet që të merret edhe me këtë pjesë revolucionare të partisë. Por nga ana tjetër është problemi që Macroni mund të caktojë dhe një qeveri teknike, edhe këtë ja lejon kushtetuta, por nuk do të ishte demokratike sepse francezët votuan dhe ai bëri thirrje francezëve që zgjidheni, do t'ja lë Juve në dorë zgjidhjen. Dhe francezët e zgjidhën kështu, kështu që ai duhet i pyesi në një mënyrë apo një tjetër në prerogativat e përcaktimit se kush do të jetë ai që do të qeverisë Francën të paktën për një vit derisa kushtetuta e lejon të tjo. E mund vazhdoj dhe 3 vjetë në qofë se të regon rezultate, po në qofë se situata do t'jetë shume e tensionuar, kuptohet që duhet që Macroni të gjej një zgjidhje ndërmjet qeverisë teknike, një përfaqësuesi të partisë të pa dorëzuarve në Francë, apo të shkojë tek një koalicion në të mbetet te një qeveri e tokë, duke marrë aliancat sa djathta sa majta, ashtu siç e bëri dhe gjatë periudhës së parë elektorale. Por problemi më i madh për mua është që pavarësisht se Fronti Nacional nuk fitoi, ai në mënyrë tashmë jo shumë të heshtur, po avancon dhe është partia e parë në Francë. Në zonat rurale kryesisht votojnë Frontin Nacional, kështu që duke marrë dhe tendencat në nivel europiane dhe më gjërë, duket se Macroni me gjithë premtimin që bëri në fillim të ardhjes së tij që unë do ta luftoj dhe nuk do të jetë më gara presidenciale ajo ndërmjet Frontit Nacional dhe një force tjetër, duket se këtë bas nuk e ka fituar deri tani dhe do të jetë vështirë që ta fitojë edhe më vonë. Po, zonja Bazi doja të pyesja për politikën e jashtme. Do të ndryshojë ajo me të majtën ekstreme tashmë brenda një majorance qeverisë dhe këtu e kam fjalën kundrejt Bashkimit Evropian, kundrejt Shqipërisë, kundrejt Kosovës, kundrejt Ballkanit Perëndimor në tërsi. Cilat kanë qenë qëndrimet e djathtës ekstreme? A do të ndryshojë ajo përqasje? Djathëra ekstreme, në qëse do kishtë arë në fuqim, mendoj që do të kishtë pasur ndryshime të rëndësishme përsa i përket politikës së jashme, sepse ata janë për një bashkim Europian ku sovraniteti duhet jetë i rëndësishëm, dhe dim që kjo ishte një lëvizje shumë e rëndësishme, sepse Macroni së bashku me forcat e tjera në Europë po tentojnë që edhe në çështjet e sigurisë dhe të politikës së jashtme të futin atë votimin me shumicë votash, ashtu siç është edhe në fushën e ekonomisë. Dhe ndërkohë, kur flasim për partisë sovraniste, të cilat të kërkojnë që të rritet roli i vendeve anëtare, sigurisht këto reforma të Bashkimit Evropian do të merrin një goditje. Përsa i përket Ballkanit Perëndimor, ata janë
do thoja në mënyrë kategorike kundër zjerimit në vendet në drejtim të Ballkanit perëndimor dhe përse i përket çështjes së Kosovës, edhe për çështjen e Kosovës, ata kanë një politik, flasim gjithmonë për ekstremin e djathtë, janë një politik që shkon në, si thua, afër politikave të Rusisë dhe që e konsiderojnë në shumë diskutime të ekspertëve të tyre që çështja e Kosovës është një shembull par excellence i zëvendësimit të popullsive, sepse Kosova sipas tyre pas një fakt dhe argument ka qenë e banuar nga serbë dhe fakti që në kuadrin e Republikës e Federatës Jugoslave kanë lëvizur shqiptarët drejt kësa zone, kanë sjell një zëvendësim të popullsisë dhe e japin si shembull për të treguar se çfarë do të ndodhi Francës. Do të thënë, në qasë ata do kishin fituar, do të ishte një problematik shumë e madhe edhe për Bashkimin Evropian, për vetë Macronin si një lider i cili kërkon që të zhvillojë në mënyrë progresive Bashkimin Evropian, por edhe për politikat ndaj dhe Ballkanit. Nuk mendoj se ndryshon shumë edhe këta të ekstremit të majtë, edhe ata janë të vëmendshëm, sepse dhe ata në një farë mënyre, base jo me Rusinë e Putinit, po me ish bashkimin sovjetik dhe i tetë që vinin me të, i kanë shumë të dashura, dhe në këtë kuadër dhe ata mendojnë që bashkimi Europian ka sjell problematika të cilat duhen të zgjidhen. Për momentin, këto reflektohen në zgjedhjen e komisarit europian francez pran komisionit europian. Po thuhet që Macroni po bën disa lëvizje të shpejta për ta emëruar brenda afateve komisionerin e ri, Breton, që ka qenë edhe sot e kësaj dite, dhe mbas edhe zgjatja e qeverisë është edhe një kusht i tillë që ai do ta zgjasë për aq kohë sa të bëjë këto zgjedhje të rëndësishme dhe partia që do vinë në pushtet do t'i gjejë tashmë të zauruara emërimet kryesore në institucionet europiane, por edhe në institucionet kryesore franceze, si për shembull janë prefektura, sepse pothuajse po bëjnë një sër emërime prefektësh që është e vështirë që të ndrohen nëse një forcë majtë ekstreme vjen në fuqi. Domethënë janë shumë gjëra të cilat luhen, por në politikën e jashtme mendoj që problemi më i madh me ekstremin e majtë është çështja e Palestinës. Ata kërkojnë njohjen e shtetit të Palestinës. Në shumë deklarata të antarëve të tyre, madje dhe manifestime në parlament me flamurin e Palestinës, kërkohet njohja e këtij shteti dhe sigurisht që njihet masakra që është bërë në tetor ndaj Izraelit e kështu me radhë. Megjithatë, ata mendojnë që për shumë përfaqësues të tyre, Hezbollahu është jo një grup terrorist, por është një organizator i qendresës së politikës ndaj politikës Netanyahut, dhe në të njëjtën kohë kërkojnë edhe zbatimin e vendimeve të organizatës të gjykatës së të drejtave të njeriut, që me sa kujtoj unë kërkonte dhe arrestimin e Netanyahut si një njeri që ka bërë genocid, ndonse ky nuk thuhet eksplicitly, por thuhet që të zbatohen vendimet e kësaj gjykate, të cilat në një farë mënyrë dhe Shtetet e Bashkuara e kanë quajtur si të pabazuara, të padrejta, po këtë qëndrim kanë mbajtur dhe aleatët e tjerë përfshirë dhe Francën, duke konsideruar, duke mbetur në tema që Hezbollahu është një organizatë e cila është terroriste. Do më thënë gjithë diskuri që djetë, por që me ardhjën e të majtëve, në që sa ata do vindë, do këtë dhe një ndryshim të tilë në politikën e jashmi, që këto janë, se tuash, akset e mdhaja, Bashkimi Europian, lindja e mesme, nuk mund të them për në qëndrim të qartë në lidhje me politika ndaj Kinës dhe çështjes së Tajvanit, po mjaftojmë për them këto që në arethojnë në Europë, që jemi brënda dhe që në arethojnë në një mënyrë apo një tjetër, të cilat parashikojnë që do të ketë ndryshime, të cilat mund të ndryshojnë edhe kursin në rast se Macroni do të detyrohet që të lëvizi nga ato piketa që ai ka vendosur.